Pre negde pre 2,5 meseca, da budem apsolutno tačan, 24. jula ove godine, jedna muška osoba sa brojem telefona iz Srbije je zvao moja 3 bliska saradnika, gde se ta osoba predstavila kao radnik Bezbednosne informativne agencije, gde im je ultimativno rekao da treba da dođu u roku od 2 dana u Beograd da bi, kako je rečeno, bilo bolje za njih. Tad je, sećam se, bio četvrtak i zakazano je bilo u subotu. Ton kojim se obraćalo je bio preteći i nalogodavajući. Naravno, niko od mojih saradnika nije otišao na taj poziv i onda se posle nekih nedelju dana posle toga, ili ti početkom avgusta, u prvoj nedelji avgusta, taj isti broj je mojim saradnicima poslao poruku. Poruka je bila tipa da niste hteli da sarađujete, sad ćemo mi za vas da objavimo navodno neke kompromitujuće podatke. Jedan portal je objavljivao neke navodne snimke koji apsolutno nisu relevantni i jesu netačni ili lažni, montirani, kako hoćete. Une абсолютно нукме че хеми пас биседата тила. Апсолютно се не сеќам да сме имали такве разговори. Dhe shikoni, është gjatë dite një ministër e ka shumë biseda me bashkëpunëtorët. И током дана министар има многу разговора sa својим saradnicima. Por këto raste në këto forma kur nuk kanë ndodhur. Po e njeh Milan Dabiqin sepse ai është përfaqësues pranë KQZ-s. Pošto jam predstavnik u KQZ tamo. Dhe normale që kam biseda me të për ditë dhe ndoshta 2-3 muaj të fundit për çdo ditë. 2-3 meseca svaki dan. Tu normalisht ditur që kemi dhe zgjedhjet, kemi pas zgjedhjet dhe kemi zgjedhjet shumë radhë. Imamo izbore, imali smo i për izbore. Sa i përket portalit, une normalisht portala, çka mund t'ju tregoj, sepse mogu da vam kažem je. Më kuptoni që shtu më thanë që nuk është mirë do detajet mi tregu. Që nije dobro, rekla su mi da kažem neke detalje. Pasi që jam shku në polici, pošto sam otišao u policiji, hetuesit më kanë informuar që e kanë proceduar rastin. Istraga mi je obavestila da su oni procesuirali slučaj. Dhe që prokurori e ka marrosur. Po, e di normalisht sreç që s'pashtë që ish kryetar. Që on je bivši predsjednik. E ko qëtë prodhimin e ujit. Po njifemi kështu. Mi se znamo. Dhe si prej politikës normalno është dhe po ashtu e di që është një prej prodhuesit të rrallë të Serbë, ashtu që jedan od retkih ljudi Srba koji proizvodi. Po ndryshe nuk e kam taku do 7-8 muaj me siguri. Još nisam ga vidio posle 7-8 meseci. Baš po nema komentuju? Ja. Pa në momente po doket sigur. Vaš glas, por dhe në momente tjera absolutisht nuk vidi se da ima glas.